Kandidati opozites për bashkinë e Tiranës, Belind Këlliçi, akuzoi kryebashkiakun socialist se nuk ka ndërtuar asnje shkolle apo qertë në zonën e Unazës së rrethë Yzberishtit. Ndërsa takoi qytetaret që banojnë në këtë zonë, Këlliçi shpjegoi se synon të ndërtojë 500 oaze të gjelbra në lagjet e Tiranës. Kam fol edhe për çështjen e këndeve të pushimit për 500 oaze në përlagje, me vonë disa stola, disa pemë ku të pushojnë edhe fëmijët, edhe të moshuarit, edhe qytetarët e tjerë që duan me në lagje. Ky ka marr 41 milion euro për të bërë shkolla të reja dhe këtë zonë me 70.000 banor nuk ka bërë një çerdhe, një shkollë kopësh. Asnjë gjë. Këlliçi ndër të tjera tha se opozita synon të përmirësojë klimën ndaj biznesit duke ulur taksat dhe tarifat. Kemi në plan për ta përgjysmuar tarifën e hapësirës publike, do ta bëjmë gjysmë nga çajet tani. Edhe tarifën e pastrim gjelbrimit do e përgjysmojmë, do heqim taksën e infrastrukturës arsimore që është absurde vëlla. O e vu kjo zonë, o nuk ka zonë që nuk e vu. Domethënë, o ka zonë të diskriminuar në Tiranë, o nuk ka tjetër. Kjo është katastrofë që ka ndodhur. Kështu që këto janë ndihma vëlla edhe për biznesin, edhe me ndihmë edhe biznesin e vogël, edhe me marrë punëtor më shumë, me pas të ardhurë më shumë. Mi dhëmë frimarje. Këlliçi denoncoi dhe problemin e ujit të pishëm në Tiranë, duke theksuar se qytetarët e blejnë ujin pasi në asnjë lagje uji nuk është i pishëm.